Fermerët e fushës së Malishit kanë përfunduar mbjelljen e kulturave të lashta, patates dhe perimeve. Ky vit pritet të ketë një prodhim të mbar të patates, duke qenë një ndër kulturat kryesore të përzjedhura nga fermerët e zonës, ndërkohë që sipërfaqet e mbjella me to arrin deri në 865 hektar. Arben Dulelari, drejtori bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, bën me dije se për këtë vit nuk ka pasur rënje të sëmundjeve në patate, sikurse ndodhi para 3 vitesh, duke dëmtuar prodhimin e fermerëve. Ai shton se në këtë bashki kultivohen masivisht dhe kulturat e lashta si gruri, misri dhe foragjeret. Kulturat më dominante që janë mbjellë janë kultura e grurit, misrit, foragjeret, pastaj vijnë kulturat perimore, qepa, patatja. Gruri është diku te 3250 hektar, misri te 3000 hektar, qepa diku te 800 hektar, diku këtu është edhe në këto shifra është edhe patatja. Dhe kultura foragjere janë diku te 3000 hektar. Këto janë kulturat më dominuese që janë në bashkinë e Malishit. Përgjithsisht neve e kemi nën kontroll situatën nga ana e dëmtimeve nga smundja dhe dëmtuesit. Vërtet para rreth 3-4 vjetësh patëm dëmtime nga tenja e patates, por me punën që bëm dhe me trajnimet që bëm me fermerët, duke marr pjesë edhe arebi, punojnë së arebit edhe profesor nga Universiteti Bujqësor, ne arritëm që të fermerët t'i trajnonim në mënyrën e dur dhe tash i kanë fituar një eksperiencë dhe nuk ka më shqetësime në këtë drejtim. Si pas të dhënave nga sektori i statistikave pranë Agjensisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor në Korç, patatja është një kulturë bujqësore e cila prodhohet masivisht në rang qarku, ku në vit ka një prodhim prej mbi 60.000 ton dhe zënjës sipërfaqe të mbjellash mbi 2.000 hektar. Bashkia e Malishit është ajo e cila shënon prodhimin më të lartë, ndërsa ndër fshatrat më potenciale për mbjelljen e patates janë Liboniku, Ormani, Pojani, Nizhaveci, Çorava, Drithasi, Pirgu dhe Bulgareci.